Më fal. S'ka problem. Sa kushtojnë, ju lutem? Një kafe, të lutem. Zoti polic, të lutem. Më kanë vjedhur portofolin. Kush ta vodhi? Ja ata dy. Po cili nga ata dy? Ai me mustaqe. Ai me mustaqe? Po. Je i sigurt për këtë? Sigurisht. S'ka dy minuta. Unë po rrija këtu në banak, ai erdhi u përplas si pa dashje. Në fakt, unë ndjeva një gjë të fortë nga mbrapa, po nuk ma mori mendja se më vodhën. Po më vodhën... Mos, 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 mos bërtit, mos bërtit. Mos bërtit, mos bërtit. Po, mos bërtit. Ju e njihni? Nga e njoh, unë dy minuta kam që e po, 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 të them për portofolin. O, po, portofolin kam 20 vjet që e mbaj në xhep, si s'e njohkam. Sa para kishit në xhep? 35.000. 35.000? Të vjetra. 35.000. Shiko, sikur t'i jap unë ato 35.000 edhe ta mbyllim këtë muhabet. O, të lutem, zoti polic, po ç'është kjo? Unë kam edhe dokumenta të tjera atje. Pastaj hajdutët, a do kapur dhe do dëndur brenda? Ore, tash mua më tregon ti, ha? Unë kam jetë tërë me të robtin. Edhe me mua, s'ka tërë ti mërti me mua. Tashi, se kjo puna është çikë e ngatërruar, prandaj të them unë. Po pse kështu? Si ta them unë? Ai me mustaqe. Po. Është vllai im. Vllai, vllai tamam, se sikur nuk ngjani prandaj. Mirë, kjo është tjetër punë. Po me mama të ndryshme jemi, po ha. Po mirë, zoti polic, kur qenka puna kështu, më jepni portofolin dhe të iki unë. Po shiko se mos pastaj, ë? Se me mua s'ka tërti mërti me mua, unë të rras brenda, ë? Po sigurisht. Se po s'je vërtet pastaj, ë? Po, sigurisht. Do të rras brenda. Po, jam shumë, ja, po, jam shumë dakord me juve. Hajde, shkojmë. Mirë se rini. O, se e Zoti qytetar. Ku je, vëlla i dashur? Ulu, ulu. Ku je se më tha? Ulu aty. Si je? Mirë jam. Nga shtëpia. Gruaja. E i vogli super. Jam në detyrë. Ula. Pusho. Këtij zotërisë i kanë vjedhur portofolin. Emër, tha që ka hajdut jo? Jo, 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 jo. Ai para pak kohësh ju akuzon ju se ti i ke marrë portofolin atij. U, kush ta ulu ty? Oh. Çau. Oh. Do ule. Po, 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 po. Merre, pa dashje, më fal vëlla. Pa dashje. Por ne nuk di, e ne vetë Merre, nuk di. qetësi. Merre portofolin, shikoje portofolin. Si erdhi? Si Mirë, shku? por të thash. Si u bë Beni? Po pushon. I ke të gjitha në rregull, shikoje, kontrolloje. Ma po Beni si u bë, u bë mirë. Mirë u bë, po pushon tash. Mirë, mirë. Faleminderit shumë. Mirë u pafshim. Mirë u pafshim. Kush ka mirë u pafshim? Ule, ule. Nxjerr. Urdhëro? Nxirr portofolin, nxirr. Sa lekë ishin? 35.000. Urdhëro? Të vjetra. Të vjetra. Shifi sa lekë marrë? Shikove kur të. Po, shif, shif, s'ka problem. 5, 10, 15, 25, 30, 5, 70, 80. Eh? Ciao. Ciao. Po këto nga dolën. Si nga dolën? Lekë të mia? Nga xhepi im? S'ke turp. Burrë i vjetër me thia, fut lekë të huaj në xhep. A? Jo tu, bje lekët, se thirra policinë. Jepi lekët. Jepi lekët. Bje lekët tu. Edhe ik. Se të rrasa brenda. Ec. Ka polici tu, ik. Brenda mua. Ik se të rrasa brenda. Portofolin. Ik. Çfarë portofolin? Të thash ta marrë pa dashje. Kurse ti nuk more, e fute në xhep me dashje. Ha. Kush është hajduti tu? Ti apo unë? Kush është hajduti? Si jo? Hajde, e ka Si e turp s'ke. Nuk more lekët, fute lekët në xhep. Pse s'e the që janë tepër? Na çmena. Po më kanë vjedhur portofolin. Tashi prapë portofol, do të rras brenda, ha? Ik. Na çmena. Opsioni numër një, ishte ke lokali. Mbolle portofol, futi lekë nga xhepi. Del hajdut, ai tjetri. Ec. Opsioni numër 2. Në teori ke qenë tap. Erdhe në praktikë. Ja vila. Qari. Që janë të vila, mi? Po. Ja dritarja. Ec apo. Stop. Kush do fështësh? Pa, thua, pse? I kam blerë të ri. A thash. Ec. Ec apo. Stop. Çka, çka? Kush bën fësh-fësh? Kostumi. Pse? E kam blerë të ri. Ma ka blerë ata. Kush ata? Hajdutët e. E di sa hajdut ka. Mu më fute? Jo, jo, e ke përgjegjësi. Qa përgjegjësi në dy vetemi këtu? E mi s'ka gjë Hik, o hik. Ec avash. Stop. Çka, çka? Edhe këtu të e ke? Të Hik. E di sa hajdut ka. Të vi, në sy, në sy të vi. Të vi, të vi, të zhveshi fare, të zhveshi. Kujt i thua? Ty të them, ty. Unë them. Ec. Leksion numër 3. Mbahet për vete e ha shoku. Shëndet. Babushi? Babushi ti je? Ka njeri në shpi? Mamushi? Po, moj, po. Dajo, ti je? Ua! Ti s'je daja im? Po dhe ti s'je mbesa ime. Dakord, por kjo është shpia ime. E mirë, çështje tjetër, diskutoj më vonë atë. Ça të diskutojmë, kush je ti? Unë? Hajdut. Hajdut? Hajdut. Si hajdutët nëpër filma? Jo, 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 aty jemi ndryshe një, oh, sa ndryshojmë ne me filmat. Ua, se s'kisha parë ndonjë hajdut live. Po ti po flije tek shpia jonë kështu? Jo, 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 s'po flije te shpia. Ai shoku më mori rrobat mu. Kush shok? Ai hajduti tjetër. Ua, po pse je hajdut ti? Pse jam hajdut, nga halli e ka, nga halli. Jo, se s'dukesh kështu si hajdut. Jo, s'bjem në sy, që nga qeveria lart e deri poshtë, nuk bjem në sy, jemi të thjeshtë, me kollare, me kështu. Po, sa kohë ke që je hajdut ti? Unë me, hajde ulu pa ulu njëherë. Po, tashi nuk kam shumë, unë jam i ri, sa kam filluar. I ri? I ri jam. Ua, po, rri si në shpinë tënde, do të të sjell ndonjë gjë për të pirë. Po. Një cik raki, se kur vinë ato xhaxhi ministrat, babi jep raki. Ashtu. Prit se nuk e di se ku është, prit një sekondë, rri, mm. shkoj gjej rakinë dhe ta sjell unë, mirë? Mirë, mirë një raki mua se çlirohem dhe kështu se ca, ca frikë pata fillim kur hyra. U trembe? Lëre, lëre, u tmerrova, mirë atë raki. Nga unë? Po jo, me jo, nga ty se mësova se ti je e vogël. Ça klase je ti? Klasë 5. Do vesh të dëgjasin motë. Ja, prit. Vjere, sill. Jo, jo, jo atje, po, jo atje, mo. Jo, tjetra, moj, tjetra. Tjetra, moj. Shiko, shiko, shiko. Ik, ik, më andeja, ik aty, te tjetra, moj. Jo, po, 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 po. Tjetra, moj, tjetra. Tjetra. Ha, aty, ha. Merre atë shishe. Ua, po nga e di ti o të ti? Unë kam hyrë 7 herë, edhe lesh kam gjetur. 7 herë? Hajde, hajde, xhaxhi. Avash, çoj ngadalë edhe se tronditet. Mm, ashtu. Ul, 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 ul. Alla fose, pishu, gjumë, gjulla fose. Ja gëzuar, për gëzime të mira, suksese mësime. Faleminderit. Mm. O xhaxhi. Ça klase je ti? Klasë 5. Do i vesh në të gjashtin. O xhaxhi. Apo e thamë së pari këtë ne? E thamë, po më thuaj pse ke ardhur sot deri ke shtëpia jonë, se jam shumë kurioze. Dëgjo tash pse ka ardhur xhaxhi këtu. Unë kam ardhur këtu se kam marrë vesh që këtu është një ikonë e vogël. Ikonë? Ku e kam dëgjuar unë? E ke dëgjuar te? Te lajmet, e ka dhënë te lajmet. Është vjedhur një ikonë te kisha Shën Kozmai. Kozmai. Ja e dike. Po bënte shumë lekë, ajo bënte 500.000 dollar. Le të bëj sa doja, unë do të jap 100.000 dollar atë. Dhe kur era që pari unë, më dëgjo që këtu mua, kur era që pari që hyra unë në dritare, që nuk hape derë të një ulërite, o, da, jo. E di që ishte errësirë. Tashti, veri një gjenerator, thoj babai, të blej një gjenerator. Se këthej kokë kur ju. Gjynah të të shko hajduti, e kupton ti me. Tashti, ku e lamë ne llafi që pari? Po ishte puna tek ikona, se ti po e kërkon këtu ke shtëpia jonë, po ç'do ikona ke shtëpia jonë. A, këtë shiko. Baba jote ka marrë ikonën dhe ka këtu në shtëpi. Kjo është e saktë, ka të dhëna. Tashti, ai nuk mban mend se ku e ka vënë. E, e në fillim e vuri në çati. E hoqi nga çatia, e çovi në bodrum. Keni sepete poshtë? Po kemi. E hoqi ai. E ka vënë në oxhak. Në oxhak Jo, jo, mos shiko, e ka hequr atje. E vuri në dollap atje. Do me thënë është në dollap. Jo, e ka hequr nga dollapi. Me të këput e futi lavaman. Lavaman e ka vënë. Në lavaman jo, është. Me siguri që ka hequr. Si edhe ai vetë nuk e mban mend se ku e ka vënë. Nuk ka faj. Po Unë ka i ngarkuar është. E ka marrë vesh policia. Ka të dhëna të sakta. Ça ndodh tashi? Të vjen një shkresë nga prokuroria. Edhe vi këtu te shpia juaj, bëjnë kontroll. E të marrin juve të tërëve, si që një shpia. U hapë, u hapë, u rrasin në burg të tërëve. Jo. Unë s'e besoj që babi im ta ketë bërë këtë. Po ti do na ndihmosh, xhaxhi, që ta gjejmë ikonën e mos futemi në burg. Pse pse ka budalla që këtë pse da erdha për, për këtë punë kam ardhur të shpëtoj nga burgu. Do na ndihmosh? U 100% me. Po ti nuk do fitosh ndonjë gjë vetë, se gjynah. E po ça ta fitoj ne, shiko, unë me një ikonë të voçkël e vogla, ikona do bëj një vilë dy katëshe. Vilë? Po. Baba jot me 7 ikona e ka bërë 4 katëshe. Pse bëjmë vila me ikona? Pa be, sa ka bërë vila me ikona me çupë. Sa më shumë të vjedhësh, aq më shumë rritë katet. Edhe shiko se me baban tënd është bela, se ai edhe punon lart. Punon ministri, e disa tërë se kini apo jo. Tash i mirë është që ta, ta gjej unë atë ikonë, ta marr unë ikonën dhe edhe ju shpëtoni, edhe unë rregullohem një çik se ai duhet të rregullohet çik, e, e pesa mirë hyra unë. U trembe ti fillim? Po u tremba. U trembe. Ja, ja, a jam i mirë unë? Si sa i mirë. Ça klase ishim? Më po më pyete dy herë, xhaxhi. U harrova të pyeta një herë. E gjeta! E gjeta! E gjeta! Ku e gjeti ai? Ngela pa vilën me. Ça klase ishe ti? Pestën. A ti do ngelesh në pestën.